Deputetët e BDI-s nuk do të marrin sot pjesë në inaugurimin e presidenti Gjorgje Ivanov, këtë ka konfirmuar zëdhënësi i partisë Bujar Osmani. Ende nuk dihet nëse integristët pozicionin e tyre për bojkot të seancës do t'ja kumtojnë edhe publikisht opinionit. Por VMRO do po mënet ditë më parë theksoi se mosnjohja e Ivanovit nga BDI është problemi i tyre, pasi ai ka mbështetjen e më shumë se 500.000 votuesve nga etnikume të ndryshme. Bashkë me BDI-n do të bojkotojnë edhe LSDM dhe RDK, të cilët nuk ishin të pranishëm në seancën konstituive të parlamentit. Me dhënien e deklaratës solemne para shtëpisë së zgjidhënse, Ivanov është formalisht do të filloj mandatin e dytë 5-vjeçar si shef i shtetit. Në kabinetin e presidentit të Republikës së Maqedonisë është paralajmëruar ceremoni solemne me rastin e inaugurimit të Ivanovit. Gjorgje Ivanov, i cili ishte kandidat për presidenti VMRO do po mënesë dhe koalicionit sërish është zgjedhur në zgjedhje që u mbajtën më 13 përkatësisht 27 aprill. Ai fitoi 534.910 vota, derisa kundër kandidatit i tij nga LSDM-ja Stevo Pendarovski 398.077 vota.